Riti. Kjo nacionali Po i nacionali lodhim, po. po na po e bëjmë në stadion Dims atje Ku për ashtu? po Për un po Stërvitja? po shpresoj për Stërvitje dhe për lojën atë niveli i dytë. A, Liga Po 2, Liga 3. mendoj me marrun Komaran Tu në pa keni, stadion. a, du të mi dhomë. Po na e ka prue Granit Gjoka pe A, tu pa të mire pas një. po Më lëma për të tjerë, thash me s'keni ma të vugël. Je, i kina posa dhe atë voglit, edhe me ata lujna na dhe ka jelë, Ja, mujna me t'i gjuhë ty ka pak. Ja, falim E, dhe. se dhe Thasht t'i t'ja shikoni punë, thasht t'ja, a? edhe t'i shikoni Po, na kena lidh me bashkëpunisi dëmat mujna, maj, me dëmat ti maj. me t'letës t'i kam pësillë dhe Po, me duqë unë thash ashtu. ma të vugë se nërkom kur t'ja shni që njëri të më makalaj. Po, te, po, kish mi sante. Po, për me kishi në Po, orë. po, tani, apo freskuesh me sot lipi. I kujnë agja? I lipit. Në ta shuera me zda drovë se në të pi sot lipi.